Shkollat e mesme në kryeqytet, e madje edhe në tërë territorin e Kosovës, përveç që kanë probleme hapësira dhe numrin e madh të nxënësve, kanë edhe problem tjetër. Nxënësit detyrohen të japin para në administratat shkollore për rregullimin e prishjeve që ndodhin në ambientet shkollore. Dy nga nxënësit e njërës shkollë në kryeqytet kanë që shpesh detyrohen të japin para për ndonjë prishje. Po sheshin ai arsyet, për shembull, se ka pas ndaj shëtitje, ndaj prishje në klos, ndaj me blina. Ka ndodhur, po. Në shumicën e rasteve ka ndodhur, për shembull, për fundi klasës të 5. Edhe kontrolla jon ku në rastet, për shembull, për arsyet, po ka pas raste. Një gjë të tillë pohoi edhe vetë drejtori i shkollës së mesme Sami Frashi në kryeqytet, Ferhat Zeinullahu. A i tha se si shkollë kanë mungesë të bugjetit e që shpesh detyrohen të kërkojnë para nga nxënësit për ndonjë prishje eventuale, edhe pse me pajtim të këshillit prindëror. Po, ka raste urgjente, për shembull gjatë sezonit dimrit, kur për shembull kemi të njëjtë sanitare, ndonjë qesh me prishet, edhe na duhet me intervenue urgjent. Mua duhet me mbledh këshillin drejtues, edhe ndoshta për qatë njëjtë sanitare me kërkue të drejten mjetet do të thotë sigurimit për një qeshme ose një mesanue që atë problem, sepse nuk pret ajo ujt do të thotë shkakton defekte gjatë sezonit të ditë. E sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, Alosh Istogu, tha se buxheti për shkolla ndahet varësisht nga planet zhvillimore të shkollës, por drejtorët nuk guxojnë të kërkojnë para nga nxënësit. Ne ndojmë buxhetin, edhe komuna terapeutike të Kosovës, bazatin e parametrave, dhe sa detorit komunale të mësënit e ndojnë bugjetin për shkollën basit prej numër të zanëzve dhe prej gjendës komunale në cilën ka shkolla, sepse ka shkolla që është me nëzime qëndrore, ka shkolla që është me nëzime klasikë, me drume të nëgjëllë, dhe shtë në basit për tyne, ata e ndojnë dhe bugjetin për gjithës të në shkollë. Me një tjeri, du të thëmë, që Ministria Arsimit të ndonë bugjetin për paga, do të për gjithë të rëndohet në institucionën të arsimit para universitarë, e ndonë bugjetin për mama dhe shëtime, e ndonë bugjetin duke bazuar edhe në kriterit investimeve kapitalit tim të këtëm time në shkolla. Si pas të dhënave të vitit 2017, në Kosovë ekzistojnë gjithsej 66 shkolla profesionale, ku vjojnë mësimin 46.000 nxënës.